gjithmonë, gjitha unët Allah subhanahu wa taala, gjitha ndalesat e Allahut, gjitha adhurimet, bindjen ndaj Allahut, gjitha këto janë ndërtuar mbi akiden e tauhidit, apo besimin, kredën në tauhid. Dhe këtë tauhid është vetë domethënia e shahadetit. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Pra këto janë dy shahadetet, cilat janë baza, janë shtyllat. Baza e para për parimi i pari kësaj feje, për shtyllave të kësaj feje. Pra në asë një vepër nuk konsiderohet e vleshme, asë një ibadet nuk pranohet, asë një adhurim nuk pranohet Allah subhanahu wa taala, asë kush nuk shpëton për zjarë e gjehnemit, dhe asë kush nuk hynë gjenet, për deri sa të ketë me vete dhe të realizon të uhidin, të realizon jesimin Allah subhanahu wa taala me adhurim, edhe të përmison akiden e tina. Për këtë arsye, djetarët islami kanë ngushtuar shumë rëndësi të madhe kësaj çështje. Në këtë aspekt, sepse Allah subhanahu wa taala për shkak të tauhidit i ka dërguar gjithë të dërguarit e tij, gjithë pejgamberët. Shkaku i këtij tauhidit ka zbrit gjithë librat e tij, siç kemi mësuar edhe më vonë gjatë dersave tona. Pastaj, pasi që të realizohet ose të përmirësohet akidia, njeriu të vjen me akide të pastër, të saktë, atër kërkohet prej tina, të thot me ardh, edhe kërkohet prej tina me kryjë gjitha obligimet edhe veprat që ja kanë ngarkuar Allah subhanahu wa taala. Prandaj në hadithin e pejgamberit sa sa kur e ka dërguar muadhin Yemen për mi mua dahet kristalëve të Yemenit, këshilla e parë apo urdhë i parë që Allah subhanahu wa taala ka dhënë muadhit ka qenë që Allah që pejgamberit sa sa ja ka dhënë muadhit ka qenë edhe i ka thonë innaka ta'ti qauman min ahli al-kitab. Ti do të shkojsh tek disa njerëz ose tek një popull i cili është për pasuesve të librit. Feljekun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah. Prandaj sa gjëja e parë apo çështja e parë në cilën ti i thret ata, le të jetë shahadeti la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Fa in hum ata'uka li dhalik, nëse ata pasaj të bindën ty, pra pranojnë shahadetin, e thojnë edhe hinë në islam, fa alimhum enna Allaha iftara dhe alejhim khamse salavatin filion një ulejl. Atër thënë, mësaj ata që Allah ja ka bërë obligim pas kohëtë në namazit gjatë ditës edhe natës, gjatë 24 orë. Pra kur me falë namazin, pasi që ata të realizojnë të hidin, pasi që ata të thojnë shahadetin e të hinë islam. Gjithashtu pejgamberi sa sa më ka thënë umirtu në katë në nas hatta yekulu la ilaha illallah. Jo mundu mi luftu njerëz deri sa thonë la ilaha illallah. Fa idha qaluha asimu minni dima'ahum wa amwaluhum illa bi haqqiha wa hisabuhum ala Allah. Nëse ata thonë shahadetin, sa ata kanë të garantuar prej meje gjakun e pasurinë e tyre. Pa ata të janë bërë vllaznit tonë, mos gëzojnë në prejnë derin pasurinë dhe gjakun e tyre. E basa e thot për gjinohë e tjera që i bojnë, ata do të logaritën të Allahut, ose logaria hisavi kanë në pasë Allahut, subhanu wa ta'ala. Pra këto dy hadithet të regojnë, pra shko të imesh do të një parathënjë, parasë me fillu, me spjegu librin e tauhidit, këto dy hadithet, hadithet tjera, vërmit e tjera të regojnë që akidja tauhidit është baza, parimi, themeli, që çdo muslimon e ka obligim i kushtuar rëndësi. Pra është e para dhe para çdo gjëje tjetër. Pasaj pasi që ta realizon këtë, atar i drejtohet edhe fillon me marrë me adhurime, me obligime tjera që ja ka ngarkuar Allah subhanahu wa taala. Prandaj si sa më marrë dietari kanë kushtuar rëndësi të madhe kësaj çështje. Prandaj edhe kanë shkruar libra të shumta rreth akidës tauhidit, pra rreth tauhidit. Disa i kanë shkruar ku do të tauhid librat e tauhidit. Disa i kanë qëtë këtu vëllë akide, librat e akides. E disa tjeri kanë qëtë edhe këtu bësune, librat e sunetit. Pra qëllimi është akidja. Kur përmanet një libër që është libër i sunetit, i flonë djetarit, ato qëllimi është aj me atë libër, ose në atë libër ka shkurë rëth akides të Allahsman. Pre këtyme në librave është edhe libër cilin du të komentojmë me inshallah, do të fillojmë prej sonte. Ajo është libër i cili quhet Kitabut Tauhid, alladhi huwa Hakullahi alen abid. Libri të uhidit, pra këtë uhidit cilë është obligimi Allahot, apo e drejta Allahot ndaj robërëve të ti. Dhe autori ti në është Shekhul Islami, ose më gjedidi rëpërcisi i fesë islame, në shekullin 12 hijri, Muhammed ibn Abdullahabi, rahimullah. Mirë po këtë libër do thot ndalon prej gjithë libra atjera që është shku rrëth të uhidit, dhe është libri më i shumë, është libri më
me vler. Pse, do thot është libri më i mirë, më me vler, më i shmuar në këtë tematik, për arsye se autore, çdo kapitull, pi kapitull e këti libri ka sjell ajete, do të ka sjell kapitullin, në titullin e kapitullit, pastaj mend të ka sjell ajete prej librit Allah subhanahu teala dhe ka sjell hadithe të sakta, në kuptim, do të sakta në zinxhirin e tyre, apo vetëm në kuptim. Pastaj pasyre ka sjell edhe fjalë dietare, ti morë të nakë se feje, pi gjenerata e para, pi sahabeve, tabinëve, edhe imamat e tjerë që kanë shku rrugës sahabeve tabinë. Prandaj ky libër nuk është thënia filonit apo filonit, dhe nuk është mendimi as vetë autorit. Mirë po është i bazuar atë në librin Allah të sunetën e pejgamberit sasa. Për këtë arsye dallon prej këtë libra e tjerë. Prandaj as kush nuk mund të thonë se ky ajo që arsim këtë libër është janë mendimet e filonit apo thënjet e filonit apo mendimet e vetë Muhamedit ibn Abdulwahhabit apo mendimet e wahhabisëve që thonë për disa të tjerë. Ky libër do thotë është vetë ajo çka është shkruar këtë libër është nxjerrë prej Kuranit. Ajetëve të Kuranit dhe haditheve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pastaj autori do thotë librin e fillon me fjalën e tina Bismillahirrahmanirrahim. Të si çdo dietar autor tjetër që kanë shumë islam dhe Muhammed ibn Abdulwahhab rahimullah e fillon librin e tina me Bismillahirrahmanirrahim. Dhe këtë e bën duke pasur vetë librin Allah subhanahu wa taala. I cili fillon me Bismillahirrahmanirrahim. Gjithashtu duke pasur vetë sunetën e pejgamberit sallallahu alajhi e cili çdo letër, çdo shkrim, çdo fjalë me kanismë fjalën Bismillahirrahmanirrahim. Pasaj është një hadith ku pejgamberi sa sa thot kullu amrin dhibalin la yabda'u bismillahi fa bismillahirrahmanirrahim fa huwa abtar. Çdo çështje e rëndësi e cila nuk fillon me Bismillahirrahmanirrahim është e mangët. Është gjysmake. Pra beqedi i saj është e mangët. Në këtë hadith, këtë hadith ka orë në shumë transmitime. Ka pi transmitime e tjera që thonë, çdo çështje që nuk fillon bidhikrillah, me përmendje Allahut është e mangët. Disa tjera thotë bihamdillah, nëse nuk çdo çështje që nuk fillon me falëndrim ndaj Allahut, me hamd ndaj Allahut është e mangët. Edhe se rrëfti hadithi ka kundërshtim, kontradikta me dietarë është i sakt apo jo, disa kanë cilësu se hasan, si të mirë që është Imam Suyuti rahimahullah. Disa tjerë është kanë thënë është i dobët, mirë po shehu Themin rahimullah thot transmetimet dhe shumë dashi kanë thënë rrugë të shumë të ati hadisi edhe për që djetarët e kanë përdorë shumë këtë hadith kanë argumentu shumë në librat e tyre tregon që kjo hadith ka bazë dhe në kjo hadith ka bazë ku lejohet në mështetë dhe me thënë që çdo çështje e cila nuk fillon me emrin Allah subhanahu teala me Bismillahirrahmanirrahim ajo është mangë. Thot bereqet e sajna është i mangët. Pasaj kjo ka qenë traditë dhe gjithë pejgamberët Allah subhanahu teala. Pra në surën Sebe të regohet që Sulejman a.s. kur ja ka shkru letrën Bilkisës bretreshës të Jemenit është ajetet ku Allah subhanahu teala të regon që Bilkisa ju ka thonë Paris poplit vet kale ja e ju helmele inni unki e leje kitabun kerim kalet i ka thonë Paris vet që mu më ka orë një letër apo një shkrim që është i ndershëm. Innehu min Sulejman, më ka orë prej Sulejmanit a.s. Wa innehu Bismillahirrahmanirrahim. Dhe aje është ka fillu me Bismillahirrahmanirrahim. Pra kjo ka qenë traditë e gjithë për janarë dhe kështu dhe tjetë dhe thotë traditë e muslimanit që gjdo gjë, gjdo punë të rëndësishme, gjdo fjalim, gjdo shkrim, gjdo letër që ja drejton dikuj me fillu me Bismillahirrahmanirrahim. Prandaj ata që i gjejmë sot në kohën moderne bashkore, që edhe quajnë veten si musliman, edhe nuk e fillojnë shkrimet e tyre, fjalimet e tyre në Bismillahirrahmanirrahim, do vetë ata kanë kundërshtuar sunetin e pejgamberit. E kanë kundërshtuar sunetin e këtij pejgamberi. Do të thotë çka ata e kanë pasur për ndërmort. Pra duke mos dashur me rënë sy. Ja se pasim ndaj tujve, nuk e fillojnë fjalimet apo shkrimet e tyre në Bismillahirrahmanirrahim. E kjo nuk është udha apo rruga besimtarit i cili e pason sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra kjo fjalë do të thuhet çdo ose do të fillohet çdo çështje me këtë fjalë. Përveç parashkrimit apo fjalëve të cilat janë të pista apo janë dotra, do të që nuk lejohet më fillu me këtë fjalë apo poezitë në cilat ka satir apo talje me dikon. Mirë po shkrimin në cilat ka dobi, atëherë edhe fjalimin në cilat ka dobi, çdo mezhlis ndon ndaj
Çdo fjalë që është mirë më fillu, dhe është pisonetet për nëmërës asëm më fillu me Bismillahirrahmanirrahim. Pasaj fillojnë me komentu shka do thot fjala, apo kjo fjali Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin Allahot, Rahmanit, Rahimit. Shumica djetarëve kanë thënë që fjala Bismillah, me emrin Allahot, është e lidhur me një shprejhje e cila do të vijë gjithsesi pas fjalës Bismillah dhe që është e fshat dhe nuk shqiptohet, mirë për nuk kuptohet. Ajo do të jetë folje e cila vjen pas fjalës Bismillah. Alim salam të Allah. Edhe do të jetë veçantë për punën cilën e ke filluti. Do të nuk kuptohet veçanërisht për punën e cilën e ke filluti. Pra nëse do në shkru, atër do të nuk kuptohet që me emrin Allahut po shkruaj. Do të vjen pas fjalës Bismillah. Edhe do të jetë folje. Pse do të jetë folje? Për arsye se esenca vepra, esenca punë është, do në esenca çdo punë është e vepra. E folja do thotë tregon vepër, tregon veprim. Prandaj do të jetë gjithsesi vepër. Disa dietarë kanë thënë që po filloj me emrin e Allahut. Kështu do të nuk kuptohet Bismillah. Mirë po mendimi më i saktë dietarë, çështë tregon edhe Ibn al-Qayyim rahimullah, është që kjo folje do tjetë të veçan për punën cilin po e fillon, edhe do tjetë dvi në kuptohet apo ajo e fshihet edhe përcaktohet pas fjales Bismillah. Pra nëse do në me shkru, atër qëllim është Bismillah me emrin Allahot po shkruaj. Nëse do në me fol, atër qëllim është Bismillah dhe dhe me emrin Allahot po flas. Jo po filloj, sëse me fillu, ti mund është me fillu qdo vej për dhe qdo pun. Mirë për çka veqohet me atë që ke ndërmend me fillu. Prandaj Bismillah, bëja që orë të Bismillah, disa djetarë kanë thonë është lirë në sahabe, për shëshrim. Pra qëllimi është që këtë shkrim që po e shkrim, apo këtë fjalim që po e mban, gjatë gjithë kohës të kime shëshru e kime mbajt me emrin e Allah s.w.t. Disa tjerë kanë thonë që bëja këtë të Bismillah është lirë isteane, për me kërku ndim. Pa po filloj me fol, apo po filloj me shkrua, me shkru, duke qenë tërë kohën, duke kërku ndim për Allahot, apo në emrin Allahot, subhanahu wa ta'ala. Aju salam. Pra qëllimi pse fillohet, ose pse do që kjo folje të nënkuptohet, apo të përcaktohet, pas Bismillah është që ti, me lypë bereqet me emrin e Allahot, subhanahu wa ta'ala. Pra me vequ, për dy qëllime, por është me vequ, pra në nëmë që këtë punë nuk përfilon me asgjë tjetër përveç se me emrin e Allahot, subhanahu wa ta'ala. Për këtë arsye vjen e para Bismillah. E dyta është me kërku bereqet, të bërrok, me fjallin, me emrin e Allahot, subhanu ta'ala. Pra që Allah me dhonë bereqet gjatë soj pune, gjatë këti fjallime, gjatë ati shkrimi që e krynë, me emrin e Allahot, subhanu ta'ala. E pëse në disa ajetet Koranit, folja ka ardhë para Bismillahit edhe ka ardhë dokshme, do me nuk ka qenë në fshatë. Për shumë dhe është folja rasti surën Alak, ajeti i parë. Ku Allah subhanahu wa ta'ala thot ikra bismi rabbik, lexo me emrin e Zotit tën. Gjithashtu ka ardhur në surën Hud, në ajetin 41, ku Allah subhanahu wa ta'ala urdhon nuhin alayhis salam me ndërtu anijen për me shpëtu popullin e tij nga besimtar. Kur fillon me lëndru anija thot bismillahi me jereha, me emrin e Allahut le të lëndroj. Janë kolla. Mirë, pse ka ardhur këtu? Për arsye se këtu është uzr. Edhe vetë kontekste i ajetit kërkon që këto folja më kanë dokshme edhe më ardhë para Bismillah. Pra është se ka urdhën, ledza me emrin e Zotit tonë. Nëse nësë, si kur të shëfë edhe këta të si ditë qka është qëllimi, qka është qëllimi, me qka me fillu, me ledzim apo me adhërim apo me diçka tjera. Këta rësi Allah i ka thonë ledza me emrin e Zotit tonë. Ose i ka thonë me emrin e Zotit tonë le të lëndroj anija e Nuhit. Pasaj Ibn al-Qayyim rahimahullah tregon edhe thot që qëllimi pse veprusi këto fshihet pas fjalës Bismillah ka shumë dobi. Mirë po ne i cekim vetëm dy prej tyre. E para është që kjo është një vend që nuk lejohet edhe nuk është mirë me fillu tjetër veç se në emrin e Allahut subhanahu teala. Sa para derisa është punë e vlefshme, punë e vlerë që ka është problem te Allah subhanahu teala. Pra në që është me hangër, me pi apo me shkru apo me fol bërit Allah subhanahu teala, atar është një vend që nuk bën apo nuk lejohet me fillim me tjetër veç se në emrin e Allah subhanahu teala. E dyta thotë se nëse folja fshihet, thotë atar
prej kësaj kuptojmë që me bismillah mund të fillojmë para çdo pune tjetër, para çdo çështje tjetër, nëse ne e fshijm foljen. Pra në çdo vepër, çdo lëvizje, çdo thënie tonë na fillojmë me bismillah, sikur të kishim shfaq foljen, atë nuk kishim më çdo vepër me fillim me bismillah. Për këtë arsye, thotë Ibn Kaimi e sharon pse duhet me soljes bismillah të fshihet folja dhe mos të shprehet qartë. Pasaj emri ism që ka ardhur bismillah me ismin apo kuptimin arabisht është me emrin e Allahut. Edhe fjala ism apo termin ism në arabisht dietarët i kanë dy mendime për ngarjell. E para është për sumu. E që është ulu, do të thotë është diçka e lartë. Edhe dyta është për wasm që do thotë alama e që është shenjë. Pra arsye se çdo kush që emërohet me një emër, ai vetë është lartësuar dhe do thotë është bërë me shenjë që ai emri i takon atina. Mirë, vazhdojmë të fjallë Allah subhanahu wa ta'ala, ose të emri Allah, bismillah, me emrin Allah. Dhe të fjallë Allah është emri përveçëm për qenin e cila është e shenjtë, e që është Allah subhanahu wa ta'ala. As kush për njerëzve nuk e ka quajtur vetën Allah. Sa do qafir, sa do pabesimtar, sa do arrogant, krelart, kësin, kufrin e tina, as kush nuk e ka quajtur vetën me Allah. Don ky emri takon vetëm Allahut subhanahu wa taala. Prandaj edhe faraoni, i cili ka mohu ket Allah subhanahu wa taala, edhe ka thonë vetë Zot çka ka thonë, "Inna rabbukum al-a'la." Unë jam Zoti juaj më i lartë. Nuk ka thonë unë jam Allah. Don për këtë arsye, do thot me fjalë emrin Allah nuk kushtohet askur tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala gjatë historisë. Don apo besimtarët më thonë nuk kanë guxu. Nuk jau ka mohu me shujt vetën emrin, me shujt vetën me emrin Allah. Edhe pse ndoshta i ka thonë vetë Zot apo diçka tjetër. Do an ky emër është i veçantë vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Pasaj fjala Allah dietarsi Imam Kasani edhe Imam Farra, do an dietarë e gjuhës arabe tregojnë nga rrjedh fjala apo emri Allah. Emri Allah rrjedh prej emrit El Ilah. El Ilah. Mirë po çka thonë këta, dietarët e sqarojnë që hemzia ose elifi te ilah është hjek. Atër loja është taku me lën edhe u bëj dëgam. Për ata që dim të zhvit, edhe do thot thua në form të fryr Allah. Do në loja u bëj me lën, u bëj lën me të zhdit. Edhe është, do thot është thon në form të fryr Allah. Por bazën e ka të el ilah. Ibn al-Qayyim rahimahullah thot es sahihu annahu mushtaq. E vërteta dhe sakta është që fjala Allah do thot ka bazë, ka origjinë për nga nxirrët. Do nuk është pa kuptim. Nuk është emër apo shprehje pa kuptim. Wa anna aslahu el ilah. Edhe baza ose origjina e Allah është fjala el ilah. Kama huwa qawlu sibawayhi wa jumhur ashabi. Që është thot mendimi sibawayhit që ka qenë bidjetarët të mëdhej, gjuhës arabe dhe nxënësave të tij. Illa min shadh përveç disa tjerë, cilë do thot thënia tyre nuk merret parasysh. Wa huwa al-jami'u li ma'ani al-asma' al-husna wa sifat al-ula. Fjala Allah është përmbledh i gjitha emrave të bukur të Allah subhanahu wa taala dhe cilësive të posaçërisë atina. Walladhina qalu bil-istiqaq. Po thonë dietarët kur kanë thonë, ata dietarët kur kanë thonë se ky emër ka bazë, ka origjinë prej nga nxirrët, aradu annahu dalun ala sifatin lahu ta'ala. Thot kam pas për qëllim që kë emër e ka një cilësi, e ka një kuptim, një domethënie që tregon, e ka një kuptim që tregon ose nuk kupton për një domethënie, për një cilësi atribut lart të Allahut subhanahu wa taala. Po nuk është emri pa kuptim. Mirë, po është emër që rrjedh, ka bazë, origjinë për nga rrjedhaj. Ai është Elina. Pastaj thot wa hiya al-ilahiyya. Kjo cilësi që nxerrët, kjo atribut që kuptohet me fjalës Allah është el-ilahie, pra i adhuruar. Që vetëm ati i takon adhurimi. Kjo është kuptimi i fjalës Allah. Pasaj vazhdon thotë kesairi esma'ihil husna. Sa sikur gjitha emrat tjerë të Allah subhanahu taala. Do gjitha emrat të Allah subhanahu taala kanë bazë, kanë origjinë rënë prej nga nxerrët. Dhe qëllimi është që pas tyre emrave nuk kuptohet kanë një domethënie që tregon për një cilësi të lartë Allah subhanahu wa taala. Kel alimi, thotë sikur ku themi el alim që është i gjithdijshëm. Çfarë kuptojnë apo kësaj?
që Allah se cilësi tina ka dhe dijen e tina të përsosur. Vaj kadiri i qëtë fëqishme. Gjo është të kuptojnë për kësajnë që Allah subhanë tala ka një fëqi, të thotë përsosur. Vaj se mi e vëllë basir, edhe dëgjusi, edhe shëqusi. Të dhe që Allah subhanë tala se cilësi tina ka dëgjimin, që dëgjën gjdo gjë, edhe shëqimin që shëqimin që shëqimin që shëqimin. Vaj në hëllë dhali, këtë edhe shëmë i tjerë se kjo, të dhe gjdo emri Allah subhanë tala, edhe emri Allah, të dhe kanë një domethënie në cilësi, për cilësive ose për përmbajnë vetën e tyre në cilësi për cilësive të pasojnë në talas fan fa inna hadhihi al-asma mushtaqatun min masadirha masadirha bil arab fa gjitha këto emra të Allah subhanahu taala nxjerrin për rrënjën e pyburimeve tyre për origjinën e tyre fot padyshim wa hiya qadimun do këto janë vjetra çka është qëllimi ku themi për emrat e Allah që janë vjetër ose janë vjetra do të thënë pa fillim. Kër djetarë thënë që emrat Allah subhanahu taala janë vjetra, atëherë qëllimi është që ato janë pa fillim. Wa nahnu la na'ni bil ishtiqaqi illa annaha mulaqiyatun li masadirha fi al-lafdh wal ma'na. Mirë po këtu sharon Ibn Qayyim në çështje shumë rëndësi. Thotë kur themi ne që emrat do nxirrën, rrjedhin pe burime, pe origjinë së tyre, pe rënjes së tyre nuk e kemi për qëllim. Thot veç se ata emra janë ose shkojnë së bashku me origjinën rënjën prej nga nxjerrën. Çka është qëllimi i kësaj na thot? Do thot janë shkojnë së bashku në term, në shprehje edhe në kuptim. Thot illa anna la annaha mutawallidatun minhu tawalludul far'i tawalludul far'i min al-asl. Kësaj më thot se qëllimi ku e emra dhe kërë thejme që janë nxjerrën apo dalin prej burimit për origjinës tyre që ato do thot lindin ashtu që është lindega prej origjinës. Pse thot kështu? Sepse nëse thejme kështu, atër kuptojnë ashtu spari ka qenë emra të Allah subhanahu taala, pasaj kanë dal kuptimin të do në thejme cilësit e tyre. Do të qëllim e thot do të smjetu në nënhati lë masdari vë në mështakimin hu aslën në fara kërë thojnë djetartë e gjuhës arabe, që kjo është infinitivi, kurse kjo është ajo që ka dalë për infinitivit, lejse ma'nahu anna ahadahuma mutawallidun min al-akhar. Nuk është thotë qëllimi që njëri ka dalë për tjetrit, ka lindë për tjetrit. Mirpo çka është qëllimi thotë, wa inna ma huwa bi'itibari anna ahadahuma yatawammanu al-akhar wa ziyada. Qëllimi është thotë secili e përshin e përmban tjetrin, edhe thotë jap një kuptim shtesë, jap një domethënie shtesë. Pra nuk është qëllimi që pe emrave ka ndalë cilësitë Allah subhanahu taala. Mirë po emrat e cilësitë Allah gjithmonë kanë qenë, do thotë pa fillim, zbashku ka shku njëra me tjetër. Pastaj, që është kuptimi, apo do më thonjë fjallës Allah, pra e që e sharumë dhe ma etë, që është transmitua dhe pe Ibn Abbasit, radi Allah në huma, thotë hu e ledhi ja'lahu hu kullu shej, wa ja'budu hu kullu shej. Fjala ila është ai cilin e adhuron çdo gjë, çdo krijesë e adhuron atë. Kjo është, do thot, kuptimi i fjalës Allah. Pasaj Ibn Gjeriri, në tefsirin e tina, e që është për tefsirin e mëtë maj, transmeton për dahakut, e kjo transmeton për Ibn Abbasit radi Allah në huaj, cili ka thënë Allah, fjala Allah që do thot, dhul uluhije u l'ubudije, ala khalqihi e gjmërin. Thot është ai cili posedon uluhin dhe posedon adhurimin, thot çdo krijes, gjitha krijesat e adhurojnë Allahun subhanahu wa taala. Kjo është qëllimi ose kuptimi i fjalës Allah. Pasaj Ibn Jeriri rahimahullah thot nëse dikush na pyet neve, ka nxjerrët ju që fjala Allah rrjedh apo nxjerrët për fjalës El Ilah, o dikush mund të kontestoj këtë. Për nga kuptu tjo që fjale Allah del për fjales El Ilah, thot, la të ma'nua bejnë lë arabi fil hukum. Thot, arabt, dyjat këtu shpreje e i kam të njëta. Thot, se Allah, se Ilah, thot, e kam të njëti kuptim. Këtu e përmend, thot, një poezi që në ka shkru, Rabi ibn al-Ajjaj, e cili thot, Lillahi dërru l'ghaniyat il muddahi, se bahne u stërgjane min të la'uhi. Kjo është një ngjarje që ka ndodhur për një njeri më herët, i cili do thotë ka pas, i ka marrë disa gra
cilat kanë këndu për to të natën. Edhe pas një kohë është pëndu, dhe në ka kuptu që kjo është haram, edhe është pëndu. Edhe kur kanë ardhë të nesërmën, këto gratë mi këndu prapë, ka bërë këto duke bërë adhërim, duke bërë ibadet. Atër kjo i lafdran ato, thëtë lillahi dërru lganijat il muddehi. I lafdran, thëtë Allah, do thëtë i lafdran këto gratë, muzikantet, cilat e kanë bërë, do thëtë e kanë lafdru këto maharet, i kanë këndu këndë të lafdis këtina. Fa sëbahna e mësë tërgjane, kër min të elluhi, kër më kanë përmu duke bo adhurin Allah subhanët ala. Këtu ka orë shpeja të elluh, ka orë shpeja të elluh, pra prej ilah. Fëtë kër më kanë përmu duke adhuru Allah subhanët ala, duke bo i badet Allah, edhe ato kanë thonë subhanë Allah, edhe kanë thonë inna lillahi ve inna ilaihi raji'un. Allah të jemi dhe të ajdu të thejmë. Do thotë jemi përndu edhe ato për ajsa vepre të kishë. Ajo që anë interesën e është që këtu e ka përdorë fjallën të ellu. E që është përshëllim i badet e adhurimin dhe Allahot, subhanu wa ta'ala. Pra në Ibn Gjerir, e thotë, gjithashtu në transmiton për Ibn Abbasit, radi Allah, anhuma, në surën Araf, ajetën 127, Allah subhanu wa ta'ala thotë, wa kale l-mele'u min kumihi, kanë thonë paria e poplit faraonit, e të dhuru Musa, wa kaumuhu li yadhraka wa ila wa alihatak, apo e lejon ti Musën dhe popullin e tina që më të braktis ty edhe alihatak edhe ilahet do thot tëndën. Çka është qëllimi me ilahe këto ose aliha? Ibn Abbas radhiyallahu anhu ka komentu ka thon wa yadhraka wa ilahatak, më të lan ty edhe adhurimin tënd. Pra asu e se të faraoni kane jo, abedu ve la jabud. Faraoni është adhuru për tjere, me mirë për nuk e ka adhuru askën. Pra ndaj është gabimu përkësim këja e që shëgjim përkësimit Koranit, që paria i ka thonë faraonit, apo e lenë musën me të braktis ty e zotat tu. Pra asu e se faraoni nuk e ka adhuru kërkon. A i ka thonë jam zot, mu më adhuroni, që i ka thonë një basrë. Pra qëllimi është, apo e lenë musën me të braktis ty dhe adhurimin dajteje. Pra në dhe për kësa e kuptojnë se fjala ilahe, do thot është qëllimi me adhurim. Pra ka rënë folje për cilës rjevë, pra është infinitivi foljes elihe, ja elihu ilahetën, ose uluhetën, ose ilahijetën, e kështë të mëra. Këtu jenë infinitiva të foljes elihe, ja elihu, që do thot, abede, ja abudu, ka adhuru, dikosh me adhuru dikon. Mirë, dikosh më në më thanë, pse gjithë kështë qëllim dhe fjales ilah. Pra arsye se ne kështu e kuptojna edhe gjuhësisht, për mahar të kemi spjegu edhe në aspektin fetar gabimin e atyre cilët kura përkthejnë fjallën la ilahe illa Allah, thonë nuk ka zot tjetër përveç Allah. Pra fjalla la ilahe nuk kuptohet arabisht zot. E për çka është në eluh i adhuruar, nuk ka të adhuruar me të drejt përveç Allah s.a. Shto do të më përkëthu e më komentu fjala shahadet e la ilaha ila Allah. Nuk ka të adhuruar me të drejt përveç Allah. Dhe më në dhe gjithësisht, po e në aspekt në fetar, nuk lejohet me thonë nuk ka zat, apo nuk ka krijus, apo nuk ka rregullues këtij kozmosi përveç Allah. Kjo gabim. Po qëllimi është la ilaha ila Allah, nuk ka të adhuruar me të drejt përveç Allah. Subhanu wa ta'ala. Pastaj dietar thonë që emri Allah është emri më i madh i Allahut subhanahu wa taala. Është emri më i madh ose al-ism al-azam, emri më i madh i Allahut subhanahu wa taala. Pra arsyes se thonë gjitha cilësi, gjitha emrat e Allah subhanahu wa taala e pasojnë këtë emër. Dhe ky emër Kur'ani është përmend 2360 herë. Po emri Allah në Kur'an është përmend 2360 herë. Si Sibawayhi rahimahullahu thot innahu a'rafu al-ma'arif, kjo është emri më i shuar. Dhe nuk ka emrë më të shuar se sa emri Allah. Kërse Ibn al-Qayyim rahimahullah thot për emrin Allah, pasi që i përmen, thot li hadhil ismi ashru khasa'is lafdhije. Këti emri i takojnë 10 veçori sa i përket termi shprehjes tina. Edhe i përmen ato, ne s'pëjmë cekun ato. Mirë po thot, wa emma khasa'isu el-ma'nawije sa i përket veçorive tina kuptimore, ose ndo më thonje, faqad qala a'lamu al-khalq bihi sallallahu alayhi wa sallam. Fat atha thot njeriu krijesa më e dishme për Allah subhanahu wa taala.
Pa pejgamberi sa sa çka ka thon, la uhsi thana'an aleik anta kama athnayta ala nafsik. On ty nuk moj do të lavdru ty që shëmëriton. Nuk moj me numru, me numru gjitha lavdrimet, madhrimet ndaj teje, ka thon Allah subhanahu wa taala. Kështu ka thon pejgamberi. Anta kama athnayta ala nafsik. Ti ty ta ka lavdrim, madhrim ashtu çysh e ka lavdru dhe madhru ti veten tënde. Pra çka ka qëllim këtë hadith, do të transmetohet muslimëve Abu Daudi. Ton Ibn Kajim ka për qëllim që veçorit kuptimore, po do më thonë se të emrit Allah nuk ka mësi kur kush mi numru, apo mi ausit fundin. Ton ka veçorit shumëta. Një po aji i cek disa. Ton Ibn Kajim e thot, wa kejfe të uhsa, khasa iso ismin, li musemmahu kullu kemalin anë litlak. Si ka mësi, thot, veçorit, mu numru veçorit e një emri, kur aji cilë është të mërtu në këtë emr, i takon për sëshmërija në gjdo aspekt. Nuk ka mësi të thotë mi vequ apo mi nëmru veqërit e tina. Wa kullu madhin wa kullu hamd. Ati i thotë i takon gjdo madhrim, gjdo falëndërim, gjdo lafdrim, wa kullu thërajn wa kullu mëgjt, gjdo përmandje më të mirë, wa kullu izlalin, gjdo dënjetat, gjdo madhrim, wa kullu gjemal, wa kullu kemal, wa kullu gjemal, edhe gjdo bukuri i takon Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu khairin wa ihsan, gjdo khair, gjdo bëmirësi, gjdo e mirë, wa gjaudin, wa fadlin, wa birr, gjdo e mirë, sa gjdo favorizim, thot lehu wa minhu, fa lehu wa minhu, thot këtë këto i takojnë Allahot dhe prej ti në vinë. Pasaj thot, fa ma dhukër e hadhe l'ismu fi kalilin illa këthur. Sa e thot është përman, kë emën, diçka që është e pakt, ajo vërë së është shumë, thot është bëha shumët. Wala inda khofin illa azaluhu. Sa që është përmend në një frik, ajo frikë vetë është largu. Wala inda kërbin illa keshefahu. Sa që është përmend në një gajle, breng, ajo vetë është largu. Wala inda hemmin vë gamin illa farrëgjahu. Dhe sa që është përmend në një fshqetsim apo piklim, ajo vetë është Allah subhanahu taala ka shliru atë person për ati piklimi është lirimi. Wala inda dhikën illa vësahu. Sa që është përmend në një vështirësi, Allah vetë ja ka zgjeru dhe ka shliru për asaj vështërsie. Wala ta'allaka bihi dha'ifun illa afadahu al-quwwa. Sa herë që dikush i dobët zaif që është, ja ka përmend këtë emër, ky emër ja do thotë i ka bërë dobi dhe i ka dhënë fuqi, ka dhënë forcë atina. Wala dhalilin illa analahu al-izz. Sa herë që dikush që ka qenë i ulët, shoqëri, apo mesin e njerëzve, të do të ka qeni në shtrum, e ka përman këtë emër, veç e thotaj, e ka rrit krenaria ta, dhe të shbo një ri prap, një mal. Wala fekirin, illa sara hu ghanien, sa thot që një i varfën, fukara, e ka përman këtë emër, veç e këtë emër e ka këthirë dhe ka bët pasër. Wala mustohishin, illa anëse hu, sa thot që dikush ka qeni vetëmum, e ka përman këtë emër, a dhe këtë emër i ka bët shokë dhe i ka bët shëshia tina. Wala maghlubin illa ayyadahu wa nasarahu. Sa që dikush ka qenë i mundur për dikuj dhe ka përmend këtë emër, atër kjo emër ka bërë që ai të thotë më ndihmua dhe prapë me konë fitimtar. Wala mutarbin illa kashafa dhurruhu. Sa që dikush ka qenë i dëmtum, a ka përmend këtë emër, vetë ja ka rrugu këtë dëm. Wala shiridin illa awahu. Dhe dikush i cili ka humbë në tokë, to nuk ka mundë me gjetë rrugën e ti, atër kjo emër është bërë strehë hatina. Fëhu el ismë në nëri tuk shëfu vijil kurubat. Fëtë kjo është erën për mes cilit gjitha galët, gjitha shqetsime, gjitha piklimit largohen. Va të stenzili bihil barakat, e dhe gjitha bereqetet, mirat zbresin me këtë emër. Va të gjabu bihit davat, e me këtë emër përgjigjen lutje tona, dua tona. Va të kalu bihil ahtarat, va të kalu bihil ahtarat, e dhe devijimet lejthit e tona paksohen, zmbrapsin. Vë të stënd fejo bihi e sejiat e largohen gjithat këqia tona. Vë të stënd gjithat bihi në hasenat e gjdo e mirë, gjdo njërsi vjen për mas këti emri. Vë hëll ismë në dhe kamët bihi së në vatë vë lë ardhë. Vë të kjo është emri me cilën jenë ngritë vë qëndrojnë qëjtë vë toka. Vë bihi unzilet il kutub dhe me këtë emër kanë zbrit libra të Allah subhanatëli. Vë bini ursëllet i rusull, edhe në këtë amra, për shokët i këti amre, janë dërgu pejgamert. Vë bini shure ati shërari, edhe në këtë amre janë lirësu gjitha shëriat, ligjet Allah subhanët. Vë bini kamët i lhudud, edhe në këtë amre
do të jenë ligjësua të në dëshkimet masë të dëshkimarët Allah subhanahu. Wa bihi shuri'a al-jihad, edhe shkaku këti emri është lisu jihad në rrugën Allah subhanahu taala. Wa bihi inqasamat al-khaliqatu lis-su'ada'i wal-ashqiya, edhe shkaku këti emri thot janë da krijesat, njerëz plumtur edhe njerëz dëshpërum apo fatkesh. Wa bihi haqqat al-haqqa wa waqa'at al-waqi'a, ato shkaku këti emrit thot Allah ka bë kader, ka caktuar që më ndodh kiameti. Wa bihi wudi'at al-mawazin al-qist, edhe shkaku këti emrit janë vendosur peshorët, cilat i peshojnë veprat e njerëzve të mira të vëqësia. Wa nusiba as-sirat, edhe me këtë emër apo shkaku këti emri është vendosur sirati, ura mes xhenetit dhe xhehenemit. Wa qama suqu al-jannati wan-nar, edhe shkaku këti emrit është kriju xheneti dhe xhehenemi. Wa bihi ubida rabbul alamin wa humid, edhe me këtë emër është adhuru Zoti i botrave, edhe është lavdru, është falendëru. Wa bihaqqihi bu'ithat ar-rusul, me hakun, me drejtën e këti emri thot janë dërgu pejgambert. Wa inda su'al, wa anhu su'alu fil qabri yawm al-ba'thi wan nushur, wa yawm al-ba'thi wan nushur, thot për këtë emër do të pytesh në vareza, në varin ton do të pytesh kur të ringjallet, po të kur të ringjallesh dhe do të pytesh kur delsh para Allahut subhanahu wa taala. Wa bihi al-khisamu wa ilayhi al-muhakama, sa shkaku i këtij emri ka ndodhur në miqësitë mes njerëzve. Dhe vetëm te ky emër, te ky emër do të gjikohemi. Wa fihi al-muwalatu wal-mu'adat, dhe vetëm shkaku i këtij emri do të dojmë, dashurojmë dhe të urrejmë. Pa për hir këtij emri. Wa bihi sa'ida man 'arafahu wa qama li haqqihi, sot me këtë emër është ka arrit lumturin ai cili e ka njoft këtë emër edhe ja ka dhënë hakun drejtin këtij emri. Wa bihi shaqiya man jahilahu wa taraka haqqahu, dhe shkaku i këtij emri sot është bë fatkes apo i dëshmuar ai cili nuk e ka njoft këtë emër, nuk ja ka dhënë hakun e tina. Fa huwa sirru al-khalq wal-amr, fa për këtë arsye ky emër, fa emri Allah është sekreti i gjithë krijimit, është sekreti i gjithë krijimit edhe urdhrimit, urdhrave të Allahut subhanahu wa ta'ala. Wa bihi qama wa thabbata, fat me kët amr krijimi dhe urdhësa ose urdhëmi Allah subhanahu wa ta'ala kan qëndru edhe kan ekzistu. Wa ilayhi intahaya, dhe vetëm të kë amr përfundojnë dhe gjithë krijimi dhe gjithë urdhëmi Allah subhanahu wa ta'ala. Fal khalqu bihi wa ilayhi wa li ajlihi, pra gjithë krijimi i Allah subhanahu wa ta'ala, fat shkaku i këtij amri me kët amr, shkaku i këtij amri dhe vetëm për kët amr. Fëma wujida khalqun, fa ndaj thot asni krijim nuk ka ekzistu. Wala amrun, dhe asni urdhër gjithashtu. Wala thawabun, wala iqabun, asni shpërblim, sevap, asni dëshkimi Allah subhanahu wa taala, illa mubtadiyan minhu wa muntahiyan ilayhi, veç sa thot ka fillu prej këti amri dhe prap do të përfundon të këj amr. Pasaj do thot kjo ishte kuptimi edhe disa pidobive që i ka përmanim në kaimi rahimallah për emrin Allah. Pasaj këthejemi të dy emrat tjerë që përmanim fjallin Bismillahirrahmanirrahim, e që është Ar-Rahmanu edhe Ar-Rahimu. Këto dy emra do thot Ar-Rahmanu Ar-Rahim gjitha përmbajnë dhe përfshin vetën e tyre cilësinë Allah subhanahu wa taala, që është Ar-Rahme ose Rahmeti Mshira. Pra Mshira është cilësia Allah subhanahu wa taala. Dhe disa djetarë thonë që emri Ar-Rahman do thot qëllimi është që mëshira Allah subhanahu taala është përfshirëse apo që përfshin gjitha krijesat e tina, kur themi fjallën ose emrin Allah Ar-Rahman. Kurse kur themi Ar-Rahim, atër qëllimi është për mëshirën Allah subhanahu taala, që është e veçan vetëm për besimtart. Pra që është ka thonë Allah subhanahu taala, wa kana bil mu'minin rahima, Allah ka qenë për besimtart rahim, i mëshirëshëm. Pra Ar-Rahman, mëshira Allahut është e përgjithshme për gjitha krijesat e tina, ose përfshin, i përfshin gjitha krijesat e tina, sa që edhe kufart, don pa besimtart, edhe shtazët, edhe kasht, gjitha do thot jetojnë me mëshirën Allah subhanahu taala që ka zbrit të krijesat e tina. Dhe Allah subhanahu taala me mëshirën e tina i ka bërë disa njerëz më të ulët se disa tjerë. Pra kjo është qëllimi, që mëshira Allah subhanahu taala është përfshirëse për gjitha krijesat e tina. Po me këtë mëshirë që Allah subhanahu taala ka zbrit te njerëzit e tina, ata mëshirojnë njëri tjetrin. Çish ka në hadithin e pejgamberit sa sallam,
Sa që edhe kasha, kur të lindat voglën e tina, tha të ngrit kamerit e sajna, mës me shkelin, mës me dëmtu. Për mshirës që ka zvitë Allah subhanahu wa ta'ala, kejesa të lindë. Kose ibn al-Qayyim, rahimahullah, për fjallën, për këtë dy anët Allah subhanahu wa ta'ala, Rahman al-Rahim e jafë një tjetër elaborim, dhe se ishtë jallan ndryshe. Spari para se me fillu me tha, ibn Abbas e radiallahu anhu ma, për Rahman al-Rahim ka than, ismani, ahaduhuma arqu min al-akhar. Këta e dy emrat Allah subhanahu wa ta'ala, njëri secili prej tyre thot është më i butë se sa tjetri. Do qëllimi është se secili prej tyre përfshin më shumë mëshirë që është cilësia Allah subhanahu wa ta'ala se sa tjetri. Ibn al-Qayyim thot wa ismullahu wa ismullahi ta'ala dalun ala kaunihi ma'luhun ma'luhun ma'budun. Sa bëka thot emrit Allah që sa kona me herët thot kjo të regon që Allah është me eluh apo është i adhuruar për këtë krijesa. Ja ilahu, ja la'ahu el khala'ik. Thot gjitha krijesat e adhurojnë Allah subhanahu ta'ala. Mirë po thot qka është dalimi mes ilah ose me eluh i adhuruar edhe ma'bud që gjithashtu është i adhuruar thot el ilah dhe në krijesat e adhurojnë Allah. El ilah është kur dikush adhuron Allah me habbeten wa ta'dhimen wa khudu'an. Kur dikush adhuron Allah me dashuri, me madhërim ndaj Allah subhanahu teala dhe me nështrim, me përulje ndaj Allah subhanahu teala. Wa mafza'an ilayhi fi al-hawa'ij wa an-nawa'ib. Edhe kur krijesa të gjitha do të kthehen edhe kërkojnë strehim të Allah subhanahu teala në fatkeqësitë ose provat që ndodhin aty. Wa dhalika mustalzimun li kamali rububiyyatihi wa rahmatihi. Do të kë amri Allah subhanahu teala. Do të pa tjetër të regon, do të pashmangshmërisht të rhek, edhe të regon në nënkupton që Allah subhanahu teala gjithashtu do thot është ka rububiyet dhe që e zotron këtë kozmos, është zotru si sajna. Edhe rahmetu edhe dhe dhe të përshim shiren Allah subhanahu teala. Pash thot, rububiyet Allah, apo zotrim Allah ndaj kësaj, ndaj këti kozmosi, edhe mshira Allah subhanahu teala el mutadham min atayn li kamal al mulk wal hamd. Këto dyja gjithashtu përfshin apo përmbajnë veten e tyre për sosmërinë e sundimit edhe për sosmërinë e falëndrimit madhrimit ndaj Allahut subhanahu teala. Pastaj vazhdon thot wa ilahiyatuhu wa rububiyyatuhu wa rahmaniyatuhu wa mulkuhu. Thot ilahia Allahut, pra që Allahut i takon adhurimi. Rububia Allahut, që Allahut i takon zotrimi këtij kozmosit, wa rahmaniyatuhu, mëshira Allah subhanahu teala, wa mulkuhu, edhe sundimi, mbretërimi Allah subhanahu teala, mustalzimun li jami'i sifati kamali. Këto gjitha thon veten e tyre përmbajnë patjetër kërkojnë që Allah subhanahu teala i takon gjitha cilësitë e pososura. Pra ilahia, rububia, mëshira, rahmeti Allah subhanahu teala dhe sundimi Allah subhanahu. Pse kështu? Thot il yastahilu thubutu dhalika liman laysa bihay. Thot nuk ka mundësi ti me besu ose me pohu që dikush është ilah, do në meriton adhurimin, dikush është rab, që është zotrues i kësaj gjësie, që është kamshir, që është sundon këtë gjësi, e ai mos jetë thot haj, mos jetë i gjallë. Pra këto janë bjën e cilësi të Allah subhanahu teala ose në emër të Allahut që është i gjallë, do të thotë që Allah subhanahu teala ka jetuar pa fillim dhe do të jetojë pa mbarim. Wala sami'un wala basir, thot nuk ka mundësi as dikush më pas ato dy ato katër dashë cilësive me mos jetë që sheh apo që dëgjon. Wala qadir, apo mos jetë i gjithfuqishëm. Wala mutakallim, s'ka mundësi vetë mos jetë që të flas, i ofroj drejtë ti. Wala fa'al lima yurid, thot gjithashtu nuk ka mundësi me qenë me pas se cilësi tina që veplon çka don. Do të ai cili nuk e ka ilahin, ata ai cili nuk e ka rububin, nuk ai cili do thotë është i vetëm që meriton adhurimin, apo është i vetëm që e zotron këtë kozmos, apo është i vetëm i cili e sundon, apo është i vetëm i cili ka mëshirën e përsosur. Sa nuk ka mësi një pas ato mës jetë, të thot, fa'alu li ma yurid me vepru qka dënaj. Ma la e hakimin fi akuali him e fali. Gjatë në zotë nuk ka mësi që aj të mës jetë i urt në gjitha vepra dhe edhe fjallët e tina. Pasaj vazhdan thot, fasifatul gjelali vel gjemal. Sa i përket cilësive që tregojnë madhërim, ja që tregojnë bukurinë Allahut subhanahu wa taala. Thot e khasu bi ismillah. Thot këto janë të veçanta me emrin Allah, me emrin Allahut e që është Allah.
Wasifatu al-fi'li, kosa cilësitë që tregojnë veprimet e Allahut subhanahu wa taala, veprat e Allahut subhanahu wa taala, wal qudra, fuqinë e Allahut subhanahu wa taala. Wa tafarrud bi-dhurr wa naf', dhe që Allah është veçuar, që vetëm ai u bën donjë dhe dobi rrobat e tij. Wal ata'i wal man', dhe që vetëm ai i jep, ai u ndalon rrobat e tij. Wa nufudhi al-mashi'ati, dhe që Allah subhanahu wa taala kur don, dëshirën e tij na ekzekuton. Wa kamal al-quwwati, dhe që do thot fuqia Allah subhanahu wa taala, forca e Allahut është e përsosur. Wa tadbiri amri al-khaliqa, dhe që Allah subhanahu wa taala do thot është ai i cili e sistematizon apo rregullon çështjen e gjitha krijesave të tina. Gjitha këto cilësi thot janë e khasu bi ismi rabb, gjitha këto thot janë të veçanta me emrin rabb, Zot. Dhe gjitha këto janë për veçorive të emrit Zot, pra për emri Allah subhanahu wa taala që është rabb apo që përkthehet Zot. Wasifatu l-ihsani, ndërsa thot sa i përket cilësive që tregojnë bëmirësi dhe krijesa e tina, wal jawd që tregojnë fistikri, bujari, wal birr, dhe që Allah ju bën, ju jep të mira rrobat e ti, wal hanan, dashurin dhe rrobat e ti, wal rafa, wal lutf që tregojnë butësi dhe rrobat e ti, thot khasu bi ismi rahmek, thot të cilësi janë ose veçohen me emrin Allahot Ar-Rahman, e që është Rahmani. Pasaj gjithashtu thot Ibn Kaimi, Ar-Rahman dalun ala sifatil qaimati bihi subhanahu. Sa i përket emrit Rahman, thot kjo tregon që Allah subhanahu wa taala ka një cilësi që çndron çemrin e tij, e që është mëshira. Po kështu do të Ibn Kaimi e shkëllon çështjen e këtyre dy emrave të Allahut, Ar-Rahman dhe Ar-Rahim. Mi po thot Ar-Rahim, Ar-Rahim dalun ala ta'alluqiha bil marhum. Rahim është kur mëshira Allah subhanahu wa taala është lidhur për robën e tij. Pra si cilësi që çndron çemrin Allah subhanahu wa taala, atë kësaj do thot i shkon emri Ar-Rahman. Po mëshira Allah subhanahu wa taala, se cilësi e tina, në cilën është cilësu dhe për i atribuat Allah subhanahu wa taala si mëshirë, atër thot kësa i shkon emri Rahman. Kur Allah e mëshiron robën e tina, atër kësa i shkon emri Ar-Rahim. Wa idha radda fahma hadha, fa nëse do me kuptu këtë çështje që e tham, fa ta amma qawluhu ta'ala, ta fot meditore fjalës të Allah subhanahu wa taala, wa kana bil mu'minina rahima. Allah ka qenë Rahim për besimtarët. Do në surën Ahzab, ajete 43. Innahu bihim raufur rahim. Që edhe është të surën Tobe, dhe në ajete 17, thot, vërtet Allah ka qenë për besimtarët i but, e edhe rahim, ka qenë i mëshirshëm. Thot, walem je gji katu rahmanu bim. Thot, kur nuk ka ardhë që Allah është rahman me robët e tina. Pra, kur nuk ka ardhë që Allah është rahman me besimtarët. Mirë për çka? Thot, gjithmonë ka ardhë rahim. Pra, si cilësia Allah subhanahu wa taala që qëndron çanin e tina, atër me këtë shkon emri Rahman. Kur Allah im shëron për të tina, atër thejmi që Allah është Rahim. Pasaj me lkarimi gjithashtu thot, inna esma e Rabbi Ta'ala, sa saj përket emra të Allah të subhanahu wa ta'ala. Hia esma në manuhut, sa të tonë në të nkojnë edhe emra, edhe cilësi, edhe atribute. Të në emra të Allah të subhanahu wa ta'ala, nuk e si për emra të njerëzve. Të në kopin njerëzve që quhet lavdërim, mirë po ai nuk është i lavdërim. Ka për njëra dhe që është kërënuar, mirë për e sërë kërënuar, është shumë e lëkë në të shoqinë ku jeton, ose në jesën i njësë. Fëtë emrat Allah subhanahu taala, një dhe ku janë edhe emra, po janë edhe cilësi, janë edhe atribute. Fa inna ha dalletu ma la sifati kemalihi, thot për arsye se këta emra të regojnë për cilësit, atributet, ma të shtore dhe të përsosën atë Allah subhanahu taala. Fa la të nafje, fi ha bejnë në alenia vë lësia, thot për këtë arsye nuk ka, sa për këtë emrat Allah subhanahu taala nuk ka kundështim, apo muhim, mes asaj që ata janë emrat përveshëm edhe tjetë e kohen edhe cilësi atributet Allah të shpanë. Fër Rahman, thët saj për këtë amit Allah të Rahman, ismuhu ta'ala vë usfuhu, thët njëtë në kohë është edhe emri Allah të shpanë talë, është edhe cilësi Allah të shpanë talë. Fër min hajthu huë sifetun, gjara ta bian lë ismila, thët kur përmanet, ose kur në kuptohet si cilësi Allah të shpanë talë, atër janë si pasu si emrit të Allah të shpanë talë. Pra që shë thamë, Bismillahirrahmanirrahim. Pra ka pasu emrin e Allah subhanahu wa taala. Wa min haythu huwa ismun aqliyan si amr, fad warada fi al-Qur'an ghayra ta'al. Ghayra ta'al, thon Kur'an ka ord që nuk e pason emrin e Allah subhanahu wa taala. Kur janë si amr. Bal warud al-ism al-alim, fa janë si kur amr i Allah subhanahu wa taala. Ka qawlihi ar-rahmanu lil arshi istawa.
Rahmani është ngrit dhe është lasu për në bjarësh. Pra këto është asë emri Allah subhanët, ale ata nuk e ka pasu, nuk e ka pasu emri në Osman. Kër dhe në silësi Allah subhanët, ale ata repasan emri në Allah subhanët, ale që është Bismillahirrahmanirrahim. Pasaj, Muhammed Abdul Wahhab pas të thot, pas Bismillahirrahmanirrahim, thot kitabu të tauhid, libri të tauhidit. Dikush mund të më thamë se Muhammed Abdul Wahhab nuk e ka fillu librin e tina me Elhamdullahi Rabbil Alamin, që është tradite për pilimit librave të dietarët. Për këtë dhe për çështje të tjera, inshallah, mos më zgjat më shumë, do të flasim dersën e ardhshëm. Allahu alim wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.